Fëmi, gëzuar një qershorin. Më poshtë do themi disa vjersha të ndryshme për një qershorin. Në botën time, gjithçka është e qeshur. Në botën time, gjithçka është çapkëne. Në botën time, nuk është si në botën tënde. Në botën time, asgjë s'është e heshtur. Në botën time, ka vetëm ambicie. Nuk ka lot, nuk ka hidhërime. Në botën time, nuk ka kufi. Në botën time, ah, si kur të ishe dhe ti. Në botën time, ekziston arti. Në botën time, ekziston sporti. Në botën time, gjithçka është e bukur. Në botën time, u ndjehem e lumtur. Në botën time, ka gjithçka. Ka kushte, ka lodra. Në botën time, shtyhet jeta. Në botën time, qëndron e vërteta. Në botën time, unë ju adhash dhe ju mora shumë dashuri. Por çdo gjë do mbetet e paharruar, se mban emrin më të bukur, emrin Fëmijëri. Unë jam. Unë jam kënga që këndon zogu. Unë jam pema që toka rrit. Unë jam aroma e borzilokut. Unë jam dielli që botën lind. Unë jam batica që fryn hëna. Unë jam shiu që sjell stuhia. Unë jam gjiri që më dha nëna. Unë jam e mira dhe gjithësia. Unë jam uj, jam dhe zjari, jam dhe jugu dhe veriu. Unë jam dzidza që lëshon guri. Unë jam fjala që më thot një riu. Po këtu nuk jam vetëm unë, je dhe ti, shoku im. Jemi të gjithë ne, se ardhmja jemi ne. Jemi dritë dhe begati, jemi ne fëmijët tuaj, që do t'ju bëjmë krenar për gjithni. Se në kopësht mësuam shumë gjëra, si është toka, si është dielli, si është hëna. Mësuam alfabetin ton të bukur shqip, shkronjat, fjalët dhe fjalit. Mësuam numrat, figura gjometrike, me mbledhje dhe zbritje, bëjmë matematikë. Me rrethor, trekëndor dhe katror, formuam shtëpi me imagjinatën tonë. Mësuam ngjyrat, shijet, rregullat, mësuam këngë dhe vjersha plot. Gëzuar një qershorin, fëmijë.